Si vjet, do thosha që të gjithë personat cilët dëshirojnë dhe kanë problemet e imunitetit, janë mbi 60 vjeç, personeli shëndetësor së mos ka kontakt me pacientët, i bëjnë të dyja vaksinat, edhe vaksinën booster për Covidit, që vjen me variantet e reja, ndërkohë të bëjnë edhe vaksinën e gripit. Të dyja janë shumë të domosdoshme. Ndërkohë kemi edhe vaksina gripi Pfizer, që janë të destinuara për të bërë dozën e parë, personat që nuk e kanë bërë dozën e parë të vaksinës, për një arsye ose një tjetër. Sa përqind kemi arritur mbas kaq kohësh? Kemi kohë që se bëjmë këtë pyetje të vaksinimit. Aktualisht për moshat që janë mbi 16 vjeç, mund të themi një dozë janë mbi 60%, por duhet të ishin mbi 70 vjet. Kjo ka qenë qëllimi jonë. Ndërkohë kemi apo afrohemi 50% me dy doza, por me tre doza janë vetëm 15%. Do prisja që doza e tretë kishte më shumë, sepse doza e tretë rekomandohet sidomos në personelin shëndetësor, rekomandohet tek personat që kanë probleme të imunitetit, tek personat cilët e kanë bërë qenë të vinë të dozat e para dhe u ka rënë imuniteti nga vaksina, por unë shpresoj që vjeshta do të çojë në rritjen e dëshirës dhe vullnetit të njerëzve për të bërë dhe një dozë tjetër.